Komandanti I Marinës Amerikane për Evropën dhe Afrikën dhe Komandanti I Forcave të NATO-s në bazën e Napolit Admirali Amerikan Stuart Munch tha se situata e sigurisë në Kosovë është e qëndrueshme, por e brishtë. Në një intervistë për zërin e Amerikës Admirali Munch tha se shqetësimi kryesor aktualisht është retorika nxitëse politike që mund të frymëzoj palët e pakënaqura të ndërmarrin veprime të dhunshme, NATO-ja është neutrale sa I përket rrethanave këtu. Të gjitha qeveritë duhet të përmbahen nga veprimet e njëanshme dhe të shfrytëzojnë dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Është mënyra më e mirë për të zgjidhur dallimet dhe për të krijuar stabilitet të përhershëm. Situata është e qëndrueshme tani, por e brishtë. Aktualisht shqetësimi kryesor është retorika nxitëse politike në këtë periudhë që mund të nxisë qoftë aktor individual apo aktor joshtetëror të ndërmarrin veprime të dhunshme e për të shfaqur pakënaqësitë e tyre, tha ai. Admirali Munch ka folur edhe mbi planet e NATO-s për të krijuar qëndrueshmëri përmes një korridori të ri të aleancës që kalon nga porti I Durrësit nëpër Maqedoninë e Veriut në Bullgari deri në detin e Zi, I cili sipas tij do t'i mundësojë aleancës të përforcohet dhe të veprojë me shpejtësi. Korridoret e transportit janë jetike për të siguruar qarkullimin e logjistikës, municioneve, karburanteve dhe furnizimeve të tjera. Natyra e fortë e korridoreve është në vetvete mas parandaluese kundër çdo agresioni ndaj NATO-s, thjesht sepse ne mund të përforcohemi dhe të veprojmë me shpejtësi. Synimi I korridorit është që të jemi gati për çdo mundësi. Duke qenë gati, kjo në vetvete nënkupton parandalim, tha ai.